Forcat afgane kanë marrë zyrtarisht përsi për sigurinë për të gjithë vendin pasi trupat e udhëhequra nga NATO janë duke u tërhequr. Presidenti afgan Hamid Karzai njoftoi lajmin në një ceremoni gjatë së cilës forcat e NATO-s ja dorëzuan kontrollin për 95 zona të fundit. Ngjarja shënon një moment rëndësishëm që nga koha kur forcat e udhëhequra nga Shtetet e Bashkuara rrëzuan talebanët pas sulmeve të 11 shtatorit. Karzai dhe shefi NATO-s Andres Fogh Rasmussen e përshkruan këtë ceremoni si një moment historik për afganët. Siguria jonë dhe forcat e mbrojtjes tani do t'jenë në krye, tha presidenti Karzai gjatë një fjalimi. Kjo është era e parë që përdreqës e forcave sovjetike në vitin 1989, që siguria e të gjithë vendit kalon në përgjegjësi të forcave të udhëhequra nga qeveria afgane. Dorëzimi i kontrollit të sigurisë nga forcat e NATO-s tek ato vende sa nisi në rajonin e Bamianit në ver të vitit 2011. Rajonet e tjera që do dorëzohen përfshin 13 në provincën e Kandaharit dhe nga 12 në Nagahar Coast, pati katë të gjitha bastionet e rebelve në kufim me Pakistanin. Numri forcave afgane të sigurisë është rritur gradualisht nga 40.000 që ishte para 6 vjetësh në 350.000 në ditë e sotme, por megjithatë, me marrjen përsipër të sigurisë, ushtria afgane ka pasur gjithashtu një rritje të humbjeve në radhët e saj.